Nga kush nuk ka vullnet? Nga dyja palët apo vetëm nga Zoti Berisha? Zoti Berisha ekskludon këtë gjë në mënyrë kategorike dhe me një arsye të thjeshtë, sepse në të gjitha rastet, në qoftë se shkaku i përçarjes për të është vetëm emri Berisha dhe çështja non grata, është normale që së pari nuk mund ta pranoj këtë lloj temi oferte, por nga ana tjetër kërkon ta do ta përdori dhe si një kazus për të justifikuar humbjen e radhës. Se të dyja palët do të dalin të humbura nga kjo çështje në zgjedhjet e 14 majit. Por duhet një kazus për ta shigjetuar, për ta vënë shenjëse si tabelë për të justifikuar shkakun e rezultatit dobët. Okej, da, Platori i thot kazus nga të dyja palët për të justifikuar rezultatin. E gjithë kjo që çfarë mendon? Jo, unë mendoj që Ali Bejaj nuk i ka fuqitë e duhura për të bërë vërtet as një fuqishat, as një përtubime. Një korpus i cili ta mbështesi, si në tubime, ashtu edhe në gjithë procesin zgjedhor. Dhe këtë aspekti duhet pa tjetë një loj bashkëpunimi. Gjë e cila në kuptimin tim duke që është shumë e sinqertë, të vëdhën, vetë ofrimi Ali Bejaj për të bashkëpunuar, të regon vetë vetë edhe dopsinë e ti. Për e vetëm e që ka ndorë është vetëm vula. Tjetër gjë unë nuk shikoj se ka në një element të tjerë, për dhe se ka munguar aksioni politikë. Por, erja e gjithka e nga Berisha duket që e ka më thjesht të gjejë themi bashkëpunimin diku jashtë Partisë Demokratike se sa me ish bashkëluftare të vetë. Po, oke da? Unë do thoja që duhet bëjmë një korrigjim. Realisht rezulton juridikisht që vullën nuk e ka Ali Bejaj, vullën e ka Basha. Fakti që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk e regjistroi PD-n me firmën dhe vullën e zotit Ali Bejaj, po kërkoj që... Jo, me firmën e Indrit Cefës. Jo, absolutisht, shkresa në Mosgaboj ishte e firmosur nga zotit Ali Bejaj në cilësin e kryetarit. Shkresa që është bërë publike, në krye, thoshte kryetari Partisë Demokratike, dhe në fund, po kryetari, por i deleguari. Që kështu, firmën dhe vullën e ka në mënyrë paradoksale zotit Basha. Tani, sigurisht, ne në këtë situatë edhe para zgjedhore nuk kemi mundësi tjetër vetë se të hamendsojmë. Por unë flasë nga sa e njohë unë realitetin brënda Partisë Demokratike, edhe ajë sa perceptoj dhe në opinionin publik. Në gjykimin tim, sot që flasim, pavarësisht rezultatit fiton apo nuk fiton, është një çështje që e kanë qytetarët në dorë. Rezultati i Partisë Demokratike, edhe si kur ty në një koalicion tjetër, jo me logon e saj, por grupimi i drejtuar nga Zoti Berisha dhe kandidatët e përzgjedhur nga primaret, kanë mundësi që të marrë një rezultat shumë herë më të mirë nëse hynë në këto zgjedhje me emrin e Zotit Basha. Një ish kryetar i dorëhequr, një ish politikan, se tani edhe politikan në vështirë ta quajmë, i cili jo, nuk është se më falni. Ore, me çfarë targë e bën ofertën Ali Bejaj, se tash ofertë mund të bëj dhe unë. Mund të them dhe unë, hajdeni antarë i Partisë Demokratike jam dhe unë, hajdeni bashkohuni me ofertën time. Problemi është çfarë targë ke dhe çfarë mundësish ke për të bërë negociata me atë të cilin ti e ofrosh. Dhe po thoja që është paradoksale që një kandidat, unë po të isha, unë nuk do pranoja që thyja me emrin e Zotit Basha, një kryetar partije de juro, por që ka një vit që nuk bën një deklarat politike. Më tepër kam dalë unë në media gjatë i viti, që jam një antar i thjeshtë, nuk kam pranuar asë një loj, garoj për asë një loj pozicioni, se sa ka dalë Zotit Basha. Ndoshta më tepër qëndrime politike, tani si mund të shkojë një kandidat, në një fushat, e para, e dyta, mundem ta... Po. Në lidhje me këtë gjë, me që ju jetë një dhe nga Durrësi, ka pasë një informacion, i kandidati
i primareve në Durrës, i Partisë Demokratike, ka, themi, ka tërguar së një që mund të afrohet pikërisht me listën Bashkët, themi, me logon e Bashkës, me që aje ka logon. Pra, marë shkaz nga kjo, sepse edhe ju e sapo e përmëndët këtë gjë, që edhe kandidat tjere të primareve mund të bashkohen pikërisht logos, jo në emër të Alibejet, po në emër të Bashkë. Jo, a zonë të oketa thanë, nuk duhet të. Po sot në këtë situatë, do më thënë, nëse do ishte, po themi në mënyrë hipotetike, situata që, okej, gjatë këti viti, zoti Alibejet, sjellë si kryetare, KQZ-ja, po e pranonte, dakord, po i shkonim kësaj logike që le të uleshim palët. Po tani ndodhem në një situatë krejt tjetër. Ta nuk duhet shkojnë më tani në drejtimin e zotit Alibejet, po duhet shkojnë në drejtimin e një kryetare që është vetëm në letër, por që ka minimalisht një vit që nuk bën asë një loj fushate. Një kryetare i cili në 6 marsin e kaluar u testua dhe doli treti, që kështu po flasim për një situatë në gjykimin tim krejt tjetër nga ajo që ka perceptoj deri para datës 3, kur mendoj që, okej, Alibejaj mund të marri firmën, vullën, mund të registrojë. Me të situatë? Tani, prapë negociatat vazhdojnë del zoti Alibejaj, nuk del kryetari partisë. Që kështu po flasim për një situatë jo reale dhe besoj që do të ulte seriositetin në këtë sens e kam. Unë jam gjithmonë pro bashkëpunimit, jam gjithmonë